Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha inkurajoi të rinj të bashkohen forumit rinor edhe me kuotën nxitëse prej 35% të kandidatëve për deputet nga radhët e tij. Por surpriza sipas kryetarit të forumit rinor Demokrat Belind Kolliçi do të çojë të rinjt në një garë të fortë për shkak të përgjegjësisë politike që aspirojnë. Pra, nëse ti vjen, garon, antarësohesh, jep kontributin tënd, nesër pas nesër ke të gjitha mundësitë për të realizuar ëndrrën tënde në politikë, pse jo për të qenë pjesë e kuvendit të Shqipërisë. Pas pak ditësh së bashku me Fondacionin për Liri dhe Demokraci dhe më vonë gjatë verës me atë Konrad Adenauer, të rinj demokrat do të përfshihen në trajnime intensive, të cilat do të pasohen me ngritjen e akademisë politike që do t'i mësojë ata si të jenë të djathtë dhe të formohen për fushat që ju përmendët, edhe për sa i përket ekonomisë, edhe për sa i përket taksave, dhe ne do të mundohemi që pakënaqësitë që kemi kundrejt qeverisë për gjithë premtimet e pambajtura ose çfarë nuk shkon mirë në vendin tonë, ne për çdo fushë caktuar të japim alternativën tonë si të ri. Por nëse flasim për një forum rinor, ku ekselentët do të jenë në fokus për tërheqje, cila është domethënia e korpusit rinor Azem Hajdari, i shfaqur për herë të parë në protestën e 8 dhjetorit. Ai ka kryetarin e vet, por i është bashkangjitur forumit rinor të Partisë Demokratike. Nuk ka pse duket si një krah radikal, nuk ka pse duket si një lëvizje radikale, por thjesht si një lëvizje e caktuar e cila ka profilin e saj. Për gjitha aktivitetet masive që Partia Demokratike zhvillon dhe Forumi Rinor zhvillon, Korpusi Rinor Azem Hajdari është në krye të organizimit të aktiviteteve dhe në krye të aspektit logjistik të aktiviteteve. Qëllimi final i tyre, sipas Belind Kolliçit, është garantimi i votës së lirë në zgjedhje. Misioni i tyre final do të jetë ruajtja e votës. Ky korpus dhe kjo organizat ketë aq antar sa ti bëj ball me minimumi një antar çdo qendre votimi në Shqipëri, sigurisht që garanton idealin kryesor që lideri i dhjetorit 90 Azem Hajdari ka patur, demokracinë në vend dhe zgjedhjet lira dhe të ndershme. Pas zgjedhjes së kryetarit në qendër dhe atyre në deg sipas parimit një antar një votë dhe modelit amerikan, sfida në Prag është ngritja këtë ditë e Këshillit Kombëtar dhe strukturave të forumit rinor. Kukulliçi nuk përjashton që gara e fortë të shoqërohet edhe me të pakënaqur. Ne do të pakënaqësive që mund të ketë kjo pjesë tjetër. Do të ketë pakënaqësi, po kjo është pakënaqësia është kokçarja më e fundit në mendjen time për momentin, sepse jam i fokusuar te vlerësimi i madh që na u bë. Duhet të jenë djem dhe vajza të ri, këta persona të cilët janë etalon dhe shembuj pozitiv, le të themi ambasador të mirë në komunitetin e tyre. Në planin ndërkombëtar, Forumi Rinor Demokrat Shqiptar ka arritur të sensibilizojë të rinjtë së djathtës europiane, të cilët kanë dënuar atë që quajnë dhunë sistematike ndaj anëtarëve të FRPD-s dhe protestuesve të shoqërisë civile.